إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falënderimi takon Allahu Dhul Jalal. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të trima dhe besnik. Dhe këto salavate janë mbi të gjithë ata të cilët kanë dëshmuar që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i fundit i tij. Mas për herë falenderit që keni gjetë kohë për me ardhë me qenë derë në xhamisë edhe me madhnu Allahun Dhul Jalal. Sot është pra dita e gjumon, është fest për krejt musliman. Se musliman dhe thot ditën e gjumon e kanë bajram. Masa e kanë Kurban Bajramin edhe e kanë Fitr Bajramin. Na pra që të ditë jena të shpjegu për një alim të madh, i cili e ka emrin El Ajurri, që shto nifën, na për librat e djetarë, shka lexojnë për to, ka jetuar në Bagdadin e Sodit, që atë jetikon, ka vdek ka viti 360. Kja alimi madh është mundue me mbledh këtë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pe këtë qitapeve që ekzistojnë, edhe është mundue dhe thot me nxjerr 40 hadithe, të cilat hadithe e përmbledhin pothuajse krejt fejen islame. Edhe shpjegum do hadithe, sot pra kena rritë të hadithi numër 6. Është shumë interesant ki hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka duhet të thot muslimani me ditë për me pasën besimin e tina të pastër. Çka po thot? An Abdullah ibn Mesudin radhiyallahu anhu. Thot transmetohet ki hadith prej Abdullah ibn Mesudit. Ki Abdullah o vëllezër akon prej ulemave të Medinës. Na për historinë e sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nifën 4 Abdullah. E një pjesë çatën e 4 është do thotë që Abdullah i cili ka vdek ka viti 32 i hijretit. Do thotë që Abdullahi akon edhe pjesëmarrës i luftës Bedr. Çato shka kanë marrë do thotë pjesë në luftën e Bedrit janë xhenetli, edhe pse bojnë gabime do thotë janë xhenetli. Kjo është do thotë një prej xhenetlive, shka e ka mitë do thotë Ebu Gjehli. Inshallah Allahu Dhul Jalal na ban nasib mozadet me ta. Thot ki e këmgue une pejgamberin alayhis salam të thonë: Inna khalqa ahadikum yajma fi batni ummihi 40 lejle. Thot krijimi i njeriut në barkin e nanës vete bëhen thot për 40 ditë. Do thot mas pari herë, për nevojit kanë një etapë e cila koka do thot 40 ditë. Thumme jekune alaka. Masa nej, mas që të nëve 40 ditëve bëhet alaka. Alaka është shprehje, mës t'june me shpjegu shprehjet e ginekologëve, a pëtën po të bëhen do thot gjak. Qështë e kanë për këthije shqiptar, gjak i ngjizur. Mithlehu, do thot edhe kjo fazë koka 40 ditë. Thumme jekune mudga. Mas 40 ditë qereve, çka bëhet mudga. Mudga do më këtë bëhet do thotë si pjesë mishi që ashtu diçka. A këta. Mithle dhalik. Thumme yeb'ath Allahu azza wa jall malakan. Sa po bëhen këto? 40 ditë plus 40 plus 40 sa bëhen? 120 ditë, mane me, 120 ditë. Mas 120 ditëve, Allahu Dhul Jalal në barkin e nanave tona e qonë një melache. Për shka? Për mja fryje shpirtin. Edhe zakonisht gratë që ka në 7 zona, mas 120 ditëve e ndini fëmijën që e kanë gjallë. Thojnë për livritja, po ku e dion e shka thojnë ato gratë, masova është mas 120 ditëve. Kush e ka thonë këta? E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
i cili nuk fol për hamendjes, po çka të fol, krejt është vahy. Ka një qitab më ka ra një herë ndorë me lexue për njerëzit të cilët e kanë pranuar Islamin. Edhe ka lloj raste aty, një prej atyre rasteve është edhe një ginekologe, që ka pranuar Islamin në bazë shkahit ajetit kuranor ku fol se çysh Allahu Dhul Xhelal e ka krijuar njeriu në barkin e nanës. Edhe çka thot nuk është e mundshme Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka jetuar do thot para 1400 vjetëve, mi ditë etapat se çysh krijohet njeriu në barkin e nanës. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka fol këto gjona sikur me pasën atë instrumenti që i shirin gratë tona janë me bark, as janë me bark. Çashtu i ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se e ka mësuar Allahu Dhul Xhelal. Ama çka është taj hala më me rëndësi. Fe yu'mar bi arba kalimat. Po vika me laçja edhe ja shkruan 4 llafe. Mani me 4 llafe. Llafi i parë çka është ameluhu. E shkruan me laçja apo i thot se çka kemi punu ti derisa je gjallë. Ha? Wa ajaluhu. Ja shkruan se kur ka me dek. Ha? Sa ka me jetu dhe sa ka me dek. Hala pa arë në dunjo, e kina caktu me vdekje. Ha? E dyta, e majtët men. Puna e para, e dyta vdekje. E treta shka, wa rizkuhu, edhe riskin Allahu Dhul Xhelal ja shkru. Për cilit risk, për fat keq, shumë do të ri, po të utën sot. Pse, valla, hoqë boli kam një gjallë një qikë. Elhamdulillah, koshin me imër sen. Po ati e qaj shka ushqen atë gjallin e qikëna. Ati e qaj shka kujdesës për ta. Ja, Allahu Dhul Xhelal në Kur'an, në për vendit e shka për thot, nahnu nerzukuhum wa iyyakum. Na jena ata qka i furnizojnë ata edhe juve. Dhe thot mas për herë Allah për na furnizoj ka familje tona mas e nej për neve. Ashtu që, o i ri, më zban dyshime, a kime pas risk, a s'kime pas risk, se nuk kanë dorën tone, pa është në dorën e Allahut Dhul Xhelal. Kjo është në dorën kur Allahu Dhul Xhelal i ka hala në për barkat e nanave tonë. Masën e qka? Mas tretës, wa shekijun e sa'id. A ka më konë i lumëtën, apo ka më konën i pa lumëtën. A e ke po, dhe një kush, ta në atë mirat i ka, kur nuk e shetë u kesh. Pse çashtu e ka kriju Allahu Dhul Xhelal, më kanë i mbrojtë. Ama dikush s'ka kur gjo, as një bank xhep, kur ta pash thu, kje pas ka këtë dunjën. Pse? Sa Allahu Dhul Xhelal e ka krijuar më kanë i lumtur. Kur halon barkin e nanës vete. Ai majtët men çdo 4 sene. Mas parë na i ka kriju punën, mas anaj na i ka kriju jetën, sa kena me jetu kur kena me dek, mas anaj riskin prej të cilës po tutën shumë njerëzi. Edhe shka ta ka kriju Allahu Dhul Xhelal, a ki më konë i lumëtër, apo ki më konë i mërzitshëm. Thumme yanfakh fihi ruh. E pas taj, Allahu Dhul Xhelal e qënë me lashin me ta fryje shka shpirtin në barkin e nanës. Fe inne ahadekum le ya'mal bi amal ahli al-janna. E pas taj, thot disa prej juve punojnë me punë e banorëve të xhenetit. E shë, mashallah, falet e haqjinan, e shkon haqje, i ban këtë punë të muslimonit. Hatta ma e kunu bejnehu o bejneha illa dira. Të këtërti, so, shka nuk met mes tina edhe gjenetit, një plan. Ha? Dira. A pëtan, një plan. E mërësh. Fe jes biku alehi l-kitab. E masëne, Allahu Dhul Xhelal i ka shkrujt në atina kaderin. Kaderin. Shka e besojnë na? Fe ya'mal bi amal ahli an-nar, fe yadkhul an-nar. Naudhu billah. Në fund të jetës, tina e ban një vepër xhenemlive edhe shkon në xhenem. Tan jetën a munue gjunohi, derisa afruhet e xhenetit, do thot një plom, edhe masëman në fund e ban një vepër për veprave xhenemlive edhe shkon në xhenem. Shkon në xhenem. Naudhu billah. A dini se ka plot njerëzi
shka ka të herë lajmëron, hoxhëve kam një hall të madh, po du me vra vetë. E shka, si ta vret vetin, shka ban? Ku i shkon namazi, ku i shkon Ramazani, ku i shkon keto, shkon xhehenem, naudhu billah. Një vepër e vogël e ka bon edhe shkon xhehenem. Për shka? Ka hija i da nikon na për filma, po ardhmërinë nuk e di kur kush përveç se Allahu dhul xhelal. Duhet me bon sabër, desh të dani musibet i madh, desh dani musibet i vogël, do thot ardhmërinë e din veç Allahu dhul xhelal. E jo mi dhon vetit fund, shka po du me vra vetin edhe të kurtalisna. Po jo, nuk kurtalisës nëse vret vetin, se henez fillon jeta, ja ki mu kon xhenet, ja ki mu kon në xhehenem. E për atë arsye, do thot do të me bo sabër, me lanë që ashtu që e ka përcaktue në qitab kush, Allahu atina i kosh për farë. Masani, vazhdon hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ahadakum la ya'mal bi 'amal ahli an-nar. Ama pas ka disa njerëzi të cilët punojnë me vepra të këqija. A ka shku në disko, a ka piraki, a ka bon zina, a shka mos ka bon, s'ka lon mos sen mo pa bon. Tek deti sa afruhet e xhehenemi sa një plan. Fa yasbiku alayhi alkitab, ama Allahu dhul xhelal që tina e ka shkruar më kanë pi banorëve të xhenetit. Fa ya'mal bi 'amali ahli al-janna fa yadkhulaha. E pastaj punon një punë njerëzve xhenetit edhe hin xhenet. Ashtu që ardhmërinë kur kush nuk e di. Nuk mujna na me thonë vallai ki a koni keq. Ka bon çështon. Ki në xhehenem. Jo, ti si ki qesat e xhenetit as xhehenemit ndor, i din kush Allahu dhul xhelal. Ndoshta në fund të jetës ju kam tek atina e ka thonë la ilaha illa Allah. Për që të laf, do thot hin xhenet. Pse? Se e ka dëshmu Allahun dhul xhelal. Ashtu që kur kush pideve nuk e din çish ka mu kon soni i tina. Për atë arsye thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Kush e ka llafin e fundit la ilaha illa Allah, që s'ka zot tjetër përveç Allahut, që i ka me hin xhenet. Inshallah Allahu dhul xhelal na i ban nasib që llafin e fundit me pas la ilaha illa Allah. Inshallah Allahu dhul xhelal na ban për atë shka në xhenetli. Edhe inshallah Allahu dhul xhelal e ka shkruajtur për neve më kanë për banorëve xhenetit dhe mos më kanë për banorëve xhehenemit. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.